Pse ky reagim i Kroacisë kundrejt Malit të Zi, non-gratat a do të cënojnë proceset integruese të këtij vendi? Për këtë, por jo vetëm, do të kemi një bashkëbisedim në vijim me zotin Sabaudi Mehmeti, politikan shqiptar në Malin e Zi. Zoti Mehmeti, përshëndes, faleminderit. Gjithashtu mirë përshëndes dhe mirë sugje. Kënaqësi. Tre politikan dhe jo të zakonshëm, më shumë të rëndësishëm, zëvendës kryeministri, kryetari i parlamentit, por edhe deputet të tij. Përse ky reagim nga ana e Kroacisë, si duhet ta kuptojmë? Po normalisht nuk është asgjë rasti, duhet ta kuptojmë se para disa ditësh në parlamentin e Malit të Zi u aprovua rezoluta për gjenocidin e Jasenovcit, një ngjarje që ka ndodhur shumë herët, diku gjatë luftës së dytë botërore. Kjo ndoshta ka qenë edhe ajo shpendia që ka nxitur që Kroacinë ta marrë një hap të tillë. Dhe si pas mendimit tim është e vetë një mënyrë se si duhet përgjigjur në rastet e tila kur kuptojmë tashme se edhe qeveria Malit të Zi ka marrë një rrugë jo të pëlqyeshme, pra do të kemi një stagnim të integrimit në bashkimin evropian me kyçjen e dy partive më ekstreme, radikale, të politikës serbe në Malit të Zi. Pra veprimi i Kroacisë për neve ishte i pritshëm, por kjo që ka për neve është akoma dilemë, është edhe prania e subjekteve politike shqiptare në Malit të Zi në këtë qeveri, e cila tashme e ka humbur komplet orientimin e saj evropian, dhe me këtë i ka dhënë edhe një goditje të rëndë demokracisë në Malin e Zi. Gjithsesi, unë kam besim të plot të deputetët shqiptarë, që nuk do t'jen pjesë e një plani të dirigjuar nga dy partit proserbe, që me shumicën absolute do të tentojnë të ndryshojnë edhe kushtetutën. Por vota shqiptare jam i bindur që nuk do të kenë mbështetje, do të thotë në ndryshimet e mundshme aktuale në kushtetutën e Malit të Zi, por gjithsesi duhet ta kuptojmë tashmë se Mali i Zi është ka bërë hapa mbrapa në integrimin, jo vetëm në integrimin në bashkimin evropian, por ka bërë hapa mbrapa edhe në demokratizimin e Malit të Zi, i cili tashmë ka vite që nuk është në rrugën e drejtë. Kemi të bëjmë me diskriminim të vazhdueshëm, bile kemi pasur edhe një reagim pak më herët ku në komunat ku shumica janë shqiptar, nuk u do të thotë u mohohet përdorimi i dygjësisë, kemi vendosjen e tabelave në shenjat e komunikacionit, në komunikacion vetëm në gjuhën malazeze, dhe kjo ka shkaktuar irritim të thellë tek shqiptarët në Malit të Zi, pra kryesisht në komunën e Ulqinit, dhe të njëjtën gjë do të thotë kanë vepruar tash kohët e fundit edhe në Tivar, me zëvendësimin e tabelave të komunikacionit në krajinën ku janë 100% shqiptarë. Pra kemi një mohim të drejtës shkrimit në gjuhën amtare, në gjuhën shqipe. Top, Zoti Mehmeti, në një farë mënyrë ju të gjitha këto që sa po thatë zhvillime negative në fakt, e regres përsa i përket proceseve integruese të Malit të Zi, lidhni me partit proserbe. Cili është aktiviteti i tyre në momentin që flasim? Sa e cënojnë ato Malin e Zi? Ju e keni përcjell gjatë gjithë kohës, do të thotë janë koherent në politikën e tyre. Qëndrimi i tyre ka qenë që mos njohja Malit të Zi si shteti pavarur. Atëherë kemi pas kërkesën permanente për çnjohjen e Kosovës si shteti pavarur, dhe qëndrimi i tyre është ngushti lidhur me politikën serbe, pra me Beogradin. Duke ditur se ndikimin kryesor ka kisha pravoslave, kisha ortodokse serbe edhe në Malit të Zi, pra kemi të bëjmë me rrymat të cilat janë ngushtë të lidhur po ashtu edhe me serbet në krajinën serbet në Bosnjë dhe Hercegovinë. Me një fjalë do të thotë janë në mbështetje të politikës pro-serbe dhe pro-ruse që mbizotron tash edhe bile mund të themi edhe me gojën tot se ato kanë dalë tash më sheshit që nuk e kanë dënuar sulmin rus ndaj Ukrainës dhe nuk i kanë vendosur sancione. Pavarësisht se Mali i Zi vërtet që i ka vendosur sancione dhe deklaruar si qeveri, por janë dy parti cilat kanë ndikim të madh dhe këtu besoj që ka rënd edhe
edhe ndikimi i kryeministrit. Tashmë nuk është ai kryeministri i cili e pati premtime të forta që do të vazhdonte rrugën drejt integrimit evropian. Dhe do të thotë fuqia e tij dita ditës po zbehet dhe timonin po e marrin Partitë Proserbe. Mbas shpalljeve non grata, zoti Mehmeti, mendon se Kroacia do të shkojë më tej, e këtu e kanë fjalën, me gjasa vendosjen e një vetoje për sa i përket proceseve integruese të Malit të Zi në Bashkimin Evropian? Veprimi i parë i Kroacisë ka qenë shumë i qartë, konkret dhe i menjëhershëm. Do të thotë Kroacia është një shtet i konsoliduar tashmë, është antare e plot e Bashkimit Evropian dhe mund të priten edhe sanksionet e tjera, do të thotë ndërprerja marrëdhënieve ekonomike edhe shumë të tjera, por unë nga njëherë shpreh edhe habin nga shtetet e Perëndimit dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe pse prononcohen, mirë po nuk kemi ndonjë reagim konkret kundër këtyre subjekteve të cilët vërtet e mbështesin politikën serbe dhe ruse, në mënyrë që të ndërpritet një herë për gjithmonë ndikimi rus në rajon. Edhe jam me bindje të plotë se Kroacia tashmë e ka marrë timonin në duart e veta dhe nuk do të bëj prej e kalkulimeve politike të cilët mund të kenë ndikim, se duhet kuptojmë se edhe në Kroaci ka një numër të konsiderueshëm të serbëve, por ata politikisht janë të pafuqishëm dhe mendoj që tashmë fuqia e politikës malazese në Kroaci është nul. Qartë. Ju nuk prisni një reagim nga ana e Shteteve të Bashkuara të Amerikës mbas këtij vendimi të Kroacisë, i cili duhet thënë është shumë i rëndësishëm, ajo shpallja non grata e disa elementëve të rëndësishëm të shtetbërjes në Malin e Zi, zëvendës kryeministri, kryetari i parlamentit, deputet. Shiko, politika amerikane është shumë komplekse, është vështirë për ta zbuluar. Por gjithsesi unë mendoj se tashmë edhe pas deklaratës ambasadës amerikane në Malin të Zi, besoj që edhe qeveria amerikane do të ketë një qëndrim më konkret dhe unë shpresoj të paktën se do të kemi lëvizje në këtë drejtim pavarësisht nëse do t'i shpallë non grata apo jo. Por që i kanë plotësuar të gjitha kushtet për t'u shpallur non grata, dhe është e vetmja mënyrë, jo vetëm Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por edhe shtetet më të fuqishme ekonomike dhe që janë faktor kryesor edhe në Bashkimin Evropian, duhet të marrin po të njëjtin hap, në mënyrë që të parandalohet një herë për gjithmonë ndikimi politikës së gabuar serbe në rajonin e Ballkanit. Dhe unë pres që ditët në vazhdim të kemi edhe zhvillime të reja me faktin se Mali i Zi tashmë kemi pasur edhe këtu disa biseda të cilat tashmë janë publikuar dhe kemi një qasje pak më serioze ndaj personave politik të cilat kemi pasur një bisedë të përgjuar ku kemi të bëjmë edhe me korrupsion dhe qëllime këtu them edhe konkrete negative për kyçjen e sa më parshme të Malit të Zi në Bashkimin Evropian dhe këto gjëra tashmë shumë shpejt do të publikohen dhe do të marrë një kahje tjetër politika në Malin e Zi. Por jam besim plot se Shtetet e Bashkuara do të mbajnë në mbikëqyrje çdo lëvizje të kësaj qeverie, e cila tashmë ka humbur edhe komunikimin, kontaktin e rregullt me edhe me kryetarin, presidentin e Malit të Zi, zotin Jakob Milatovic, por gjithsesi mbetet ta shohim në vazhdim. Përse e ka humbur këtë raport, zoti Mehmeti, me presidentin e Republikës? Po, ndryshimi i kursit të politikës së kryeministrit, do të thotë, ka ndikuar edhe në zbehjen e raporteve në mes të presidentit dhe kryeministrit. Më në fund, kryetari i shtetit ka pësuar një ndryshim pozitiv, një qëndrim më pozitiv, me njëherë pas
zgjedhjes së tij në kryet e shtetit Malit të Zi, i cili në një kohë ishte propozim i kishës ortodokse serbe. Por gjithsesi besoj që tashmë gjërat janë të qarta, të kristalta dhe ne si subjekt, si lidhje demokratike në Maltezi, në momentin kur është propozuar kryetari i parlamentit të Maltezi, zoti Mandić, në kryet të parlamentit, ne jemi tërhequr nga koalicioni dhe jemi i vetëm subjekt që nuk jemi pjesë e këtij koalicioni. Mm-hmm. Pra, ne kemi ditur se do të vi, shumë shpejt do të vi në këtë situatë dhe për atë nuk pendohemi fare. Për kundrazi, ne politiken do të vazhdojmë dhe me tutje duke sensibilizuar opinionin barkomtar për gjitha rrethanat dhe ndodhit që do të ndodhin në Malin e Zi, me veçanti edhe për diskriminimin që bëhet në drejtim të pakistave dhe konkretisht ndaj shqiptarëve në Malin e Zi. E kuptoj, zoti Mehmeti, ju e njini mirë klasën politike në Malin e Zi, aktualitetin atje. Doja t'ju pyesja, a po bën sa duhet Mali i Zi për t'u integruar në Bashkimin Evropian? Sigurisht që nuk bën mjaftueshëm. Nuk bën mjaftueshëm për vetë faktin se Mali i Zi ka qenë ndër shtetet më të avancuara, pra ka qenë shumë afër në prag të pranimit në Bashkimin Evropian. Por me ardhjen e qeverisë së re, do të thotë aprovimi i apo plotësimi i kushteve që duhet të kenë plotësuar në drejtim të me qëllim të integrimit në Bashkimin Evropian kanë ngecur në vend. E pavarësisht se është aprovuar edhe një kusht që ka qenë projekti i bërë, mirë po duke parë levizje tashme politike në Maltezi, unë besoj që do të kemi një ngesje, do të kemi hapa mbrapa dhe kjo do t'i kushtoj shumë Malit të Zi. Pra, ka qenë, si që thash, shteti me i avancuar në këtë drejtim dhe tashme mund t'jetë dhe kam betur në prapavi. Mm-hmm. Dhe kjo besoj që nuk është mirë në rëndë të parë për vetë Malin e Zi, për rajonin nuk është mirë sigurisht jo, por as për vetë malazezet e ata cilë të ushtrojnë të tëtë qeverisje në këtë moment dhe politikën e shtetit Malit të Zi. Qartë, zoti Mehmeti, a mund të flasim pak për shqiptarët e Malit të Zi? A cënohen ato nga i gjithë ky tranzicion, le të themi, që po kalon Mali i Zi nga ndikimi i partive pro-ruse? Pra, si është jeta e shqiptarëve në Mali të Zi në momentin që flasim? Pozita e shqiptarëve është shumë delikate. Duhet ta kuptojmë se ne kemi kaluar periudha shumë të vështira. Kemi kaluar periudha shumë të vështira. Po? Jemi në lidhje? Po, ju dëgjoj, nuk e di a më dëgjoni. Kemi... Po, tani ju dëgjoj, mm-hmm. Ju kërkoj falje për gabim teknik. Jo, gjithçka ndaj. Duhet ta kuptojmë se shqiptarët kanë kaluar një periudhë të vështirë prej tranzicionit, ose prej viteve 90 deri në vitin 1999 kur përfundoi edhe lufta përfundimisht në Kosovë. Ka qenë thuaj se i gjithë bloku malazez ka qenë kundër shqiptarëve. Dhe aty kemi përjetuar diskriminimin më të madh në kohën e futjes së pluralizmit, por gjithsesi mendoj që shqiptarët tashmë kanë të qartë, pavarësisht se jemi të ndarë në disa subjekte, politikisht jemi të pozicionuar si parti nacionale, dhe gjithë fuqinë politike e kemi të orientuar në këtë drejtim, pra në rrujtjen e identitetit, në mbrojtjen e interesave të shqiptarëve, kulturës, historisë dhe shumë tjera tjera. Por se jo dhe trojeve, se pa praninë tonë dhe të troje të ishin zhdukur. Me gjithate, kjo politika aktuale në Maltezi, edhe pse deklarohet si kur është e gashme për të plotësuar edhe kërkesat e pakisave në veçantit të shqiptarve, me qenë se ne jemi pakisa me karakteristika krejt ndryshe nga pakisa tjera, që pakisat bosnjake dhe kroate do të pakten e kanë një gjutë për bashkët, ndërsa ne jemi me veçuri krejt ndryshe, dhe kjo na obligon neve si subjekte politike të ngrejmë zërin kundër diskriminimit. Këto luaj një politik të ndyrë, mund të shprehem në këtë mënyrë, sepse nga njëra anë mundohen karshi Evropës, karshi ndërkombëtarëve,
si kur janë në mështetje të interesave të shqiptarve në Maltëzi, të pakicave, konkretisht atë për shqiptaret, por në anën tjetër, ato janë aqë të pabes që kur është interesi shqiptarve në vitin 2012, i gjithë bloku Malazez, edhe partia Gjukanovicit, edhe këto partit proserbe, të gjithë i bashkuan votat për të ndryshuar ligjin zgjedhor ku shqiptarët humbën edhe një mandat të mundshëm. Pra, kur është kundra shqiptarëve, do të çështja shqiptare, ata bëhen përsëri së bashku në dëm të shqiptarëve. Ne këtë kemi përjetuar disa herë dhe ajo çka ne do të përpiqemi që me veprime politike të mbijetojmë këto situata të turbullta deri në një moment kur gjërat do të kristalizohen. Unë shpresoj që këtu duhet të ketë ndikim me patjetër dhe roli i ndërkombëtarëve dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës duhet të jetë shumë i madh në këtë moment. Dhe duhet të ndalet hovi i partive proserbe të cilat veprojnë politikisht jo vetëm në Maltëzi, por edhe në Bosnjë, sepse Bosnja tashmë duhet të kuptojnë se aty është një batër, një fuqi baruti që mund të shpërthejnë në çdo moment. E mos flasim për Kosovën ku dita ditës ato gatuajnë projekte të ndryshme, plane se si duhet të futen edhe në Kosovë. Pa ndihmën e Bashkimit Evropian, pa ndihmën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, nuk mund të zgjidhet kjo situatë kaq ndërlikuar në rajonin e Ballkanit perëndimor. Pra, po thoni se partitë proserbe kanë edhe një lloj ndikimi nga Malizi për atë që po ndodh në Kosovë, por jo vetëm, edhe në dialogun që kanë shtetet, pra Serbia edhe Kosova, dhe nëse po, si? Ndikimi i partive proserbe shkojnë drejt, dhe më thënë, janë në një linjë të drejt me politikën e Vučićit. Dhe aty ku Vučići ka ndikim, mundohet përmes satelitëve të tyre, si që janë partit proserbe në Malin e Zi, si që janë partit tashme, thuaj se në Kosovë, dul qartë se strumbullari i politikës serbe në Kosovë, ishte Vetradojçiçi, krimineli më i madh dhe i kohrave të fundit, dhe përmes tyre kanë ushtruar ndikim dhe vazhdojnë të ushtrojnë ndikim. Me vetë faktin që këto parti dita ditës mendojnë se si të çnjohin pra Kosovën si shteti pavarur, qëllimi i tyre është i qartë, janë koherent, pra këto kanë deklaruar shumë herët. Në anën tjetër më habit edhe fakti i partisë bosnjake, do të thotë pakisave bosnjake, ku ata kanë 6 deputet, cilët pranuan të futen në këtë qeveri, e që vetë kryetari i qeverisë e mohuan genocidin e ushtruan ndaj popullit bosnjak, musliman në Bosnje, pra nuk duhet të harrojmë kur këtë masakrën, genocidin e Srebrenicës, dhe në këtë mënyrë, në një anë duket sikur po kemi një pajtim në mes të gjithë këtyre këti konglomeratit subjekteve politike dhe nacionaliteteve të ndryshme, por në anën tjetër partitë proserbe dita ditës po fuqizohen dhe kanë mbështetjen absolute të politike serbe gjithësisht e Beogradit. Çka nuk ndodh nga ana tjetër. Duhet të kuptojmë se ne si pakisa shqiptarë që jemi në Malin e Zi, kemi kërkuar dhe nërë permanente kërkojmë mbështetjen absolute të shtetit tanë, pra të Shqipërisë. Mos harrojmë se pavarësisht që Kosova është shteti pavarur, por në këto rrethana Shqipëria duhet të jetë garant për çdo gjë që ka ndodhur në politikën dhe në arenën, do të thotë në politikën e jashtme mes Kosovës dhe Serbisë. Me qëllim që ti përmbledhin, ti përbashkojmë të gjitha forcat në mënyrë që ti dalim zot trojeve tona, popullit, se mos harroni se Shqipëria me nenin tetë, nëse nuk gaboj, të kushtetutës ka detyrim kushtetus të mbroj pakicat në trojet e veta etnike, pra në shtetet ku ato jetojnë. Dhe vetëm në këtë mënyrë ne mund të kemi një garanci për t'ju kundërvën politikave e shfarose apo genocidale, se kjo është platformë
platforme servisë që është në kohën e Darashaninit, nuk duhet të harrojmë historinë, dhe vetëm në këtë mënyrë ne mund të parandalojmë ndonjë tragedi të mundshme, se kësaj nuk i dihet, Ballkani gjithmonë ka qenë fuqi i baruti, por unë shpresoj gjithsesi se do të vijë koha që të kthjellemi edhe ne si politikanë, edhe mbështetja nuk do të mungojë shtetit am në anën tjetër Kosovës, por mbi të gjitha shpresën e shohim të ndërkombëtarët, Bashkimi Evropian dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës. Zoti Mehmeti, kam edhe një pyetje të fundit, si do të cilësoni qëndrimet e Shqipërisë deri më tani kundrejt Malit të Zi? Unë nuk kam parë në një shpytje pak shumë delikate, të jemi sinqertë. E kuptoj që nga pauza juaj për të më kthyer përgjigjen. Po, po. Nuk kam parë ndonjë qëndrim të qartë. Prej rastit në rast do të kemi pas disa qëndrime këtu konkrete, më tepër deklarative se sa konkrete. Pra, ne nuk kemi parë një shembull, dua t'ju jap, ne kemi nevojë për mbështetje, po qoftë edhe investime të ndryshme. Një rrugë ka mbetur ende pa asfaltuar nga pjesa e Shqipërisë, derisa Mali i Zi e ka. Kjo ka të bëjë me lidhjen e krajës, pikërisht një treve e cila dita ditës po boshatiset, ka nevojë të hapet një rrugë në mënyrë që të jenë edhe ata të lirë të lëvizin të lirshëm dhe qytetin më të afërt e kanë Shkodrën. Mm-hmm. Dhe imagjino një kontakt 5 minuta të Shkodrës në Shkodër, ajo rrugë ka mbetë rrugësore dhe e blokuar dhe e pa mundur që të shfrytëzohet. Pra, vetëm në këtë mënyrë mund të na ndihmojnë neve. Ne nuk kemi nevojë ku me di se çka nevojët tona janë, sinqerisht, janë kërkesat tona janë modeste, por gjithsesi janë shumë të rëndësishme, në mënyrë që të integrohen edhe ato treva të cilat kanë mbetur të lënë pas dore. Zoti Mehmeti, faleminderit shumë. Kënaqësi. Ishte edhe kënaqësia ime.